tash bashkuar në studio një kolege e redaksisë informacionit këtu te ne. Do të flasim në fakt për fushatën zgjedhore, se si ka vetëm disa ditë ka që ka nisur në fakt edhe që po bëhen takime të rëndësishme lagje më lagje sa i takon lokaleve të 14 majit. Greta Bullari, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, Elena, faleminderit. Faleminderit ty për prezencën. Si të duket kjo fushat krahasimisht me një fushat më përpara, po themi, me zgjedhjet përpara 2 viteve? Ka vetëm 4 ditë fakt që ka nisur zyrtarisht fushata zgjedhore, mirë po duhet thënë fakt që liderët politik e patën nisur atë edhe më herë, duke qënë se janë zgjedhje relativisht të rëndësishme për të matur forsat, jo vetëm me njëra tjetrën, por edhe për brënda, po themi edhe vetë partive politike, duke marë parasysh edhe situatën cilën ndodhet opozita shqiptare sot. Në fakt, të dy grupimet, po themi, si Partia Socialista, ashtu edhe opozita, Partia Demokratike, së bashku edhe me Partinë e Liris, kanë ardhur me dy strategji të ndryshme në këtë fushat, po themi, të zgjedhore për 14 majit. Kemi nga njëra anë Partinë Socialiste, e cila ka zgjedhur të bëjë një fushat më minimaliste, një fushat, po themi, të për shëndruar kryeministri, pak shpenzime, ka thënë fakt kryeministri Rama, një fushat të cilën ka thënë se do t'ja dedikoj, po themi, njerëzve dhe grupeve të caktuara, takime të vogla me kategori të ndryshme për të folur, po themi, për punët e bëra deri më tani të qeverisjes lokale. Një fushat e cila nisi me mbjedhje pemësh. Kryeministri Rama, eksponent Partisë Socialiste, thanë se buxheti që i është alokuar për mbarvajtjen e zgjedhjeve lokale tashmë nuk do të shpenzohet për parudha elektorale, për mitingje masive, por për t'i lënë pas, po themi, diçka qytetarëve, sikundërse është mbjedhja e pemëve dhe më pak ndotje mjedisore dhe akustike, sikundërse e kanë cilësuar ata. Ndërkohë që kjo është, po themi, pjesa e parë e fushatës, ndonë se edhe në pjesën e dytë të fushatës për të vijuar me socialistët, pa tjetër që në fund do të ketë edhe mitingje masive për të treguar, pse jo edhe forcën, por edhe për të treguar kundërshtarëve që edhe ne, po themi, kemi numrat edhe ne mund të mbushim sheshet. Nga ana tjetër, kemi edhe Partinë Demokratike dhe opozitën në tërsi, po themi, edhe këto zgjedhje, njëjë sikundërse në 6 mars do t'i gjejnë demokratët të ndarë. Kemi grupimin e Zotit Sali Berisha, Rithemelimin, i cili në koalicion me Ilir Metën të Partisë së Lirisë do t'jenë bashkë në zgjedhjet lokale të 14 majt, në koalicionin Bashk Fitojnë, ku kanë edhe 61 kandidat në pjesën më të madhe, në, po themi, në të gjitha bashkit. Nga ana tjetër kemi edhe Partinë Demokratike të drejtuar nga Enkelejda Alibeaj, që duhet thënë fakt ka patur rjedhje të kandidaturave të cilat ndonë se fillimisht nisi me një numër që shkonte nga 17 deri një 10 që edhe vetë Enkelejda Alibeaj duke thënë nuk e konfirmon të se sa ishte numri i sakt i kandidatëve me cilët do të merte pjesë në zgjedhje për të vijuar tani më me një numër që po themi nuk i kalon të 15-at në disa vënd. Edhe kjo është pakt specifike, duhet thënë, pasi kandidatët janë kryesisht të bashkive të vogla, nuk kemi përballje, po themi, mes dy grupimeve të Partisë Demokratike në bashki të mëdha. Ndërkohë që sikundërse e thash dy është Roland Beko në për Tiranën, po, që është përballë Belind Kolliçit edhe Erion Veliajt, së bashku edhe me dy kandidatë të tjerë, po. Sikundërse është edhe Arlin Qori i Lëvizjes Bashk, Lajda Përnaska, po ashtu edhe Majko Dajçi, që duhet thënë fakt është një emër që nga Partia Komuniste, që është një emër që sa herë që ka zgjedhje lokale edhe kandidatura e tij është e pranishme, po themi për kryeqytetin. Roland Beko duhet thënë është e vetmja përballje e Alibeajt në bashkitë e mëdha, pra për bashkinë e kryeqytetit, ndërkohë që për bashkitë të tjera, nëse do të flasim, po themi për bashkitë të mëdha, sikundërse është Elbasani, Durrësi, Shkodra apo dhe Vlora, nuk kemi një kandidaturë që vjen nga radhët e Enkelejda Alibeaj, po duket se përballja, po themi, do jetë mes dy partive kryesore apo dy koalicioneve, duhet thënë, pasi Zoti Berisha dhe Zoti Meta tashmë janë në koalicion me njëri tjetrin dhe do të bashkëpunojnë në këto zgjedhje të 14 majit, ndonë se kandidaturat kanë dalë nga primaret e Zotit Sali Berisha, për këshillat bashkiak, po themi,
që edhe këtu do të ketë një betejë tejet të madhe marshkase dhe nga zgjedhjet e kaluara lokale, të cilat ishin ishte vetëm Partia Socialiste ajo e cila mori pjesë e përpasoi të gjitha ulcet në parlamentet e qyteteve, sikundër se mund ta themi ndryshe, i takonin asaj. Tani më po themi opozita do të tentojë të marrë sa më shumë vende në këshillat bashkiak për të pastruar në këtë mënyrë edhe po themi vendimarrjen në bashkitë kryesore të vendit. Në këto 4 ditë fushat, me sa ke mundur të shohësh informacionet që ke mbledhur apo edhe nga korrespondentët edhe në përrethe për të mos qëndruar vetëm në Tiranë. Si ka qenë përkrahja e qytetarëve, kreshi kandidatëve, pra kanë mirëpritur po themi më shumë kandidatët e së majtës apo të opozitës, si ka qenë qasja? Në fakt, kanë qënë të ndara, duhet thënë edhe në varsit të qyteteve, po themi që kandidatët kanë nisur zyrtarish fushatën, si kundër se e thash, Partia Socialiste kanë nisur më herët takimet me elektoratin, bëhet fjalë për disa muaj më parë, kur kanë nisur takimet e vogla me bazën, po ashtu edhe takimet dermoder, si kundër se i kanë cilësuar. Kemi qytetet të cilat në një farë mënyrë janë cilësuar, po themi si bastionet e njërës, apo edhe të tjetrës bashki. Nëse do të marrim rastin e Shkodrës edhe në këto zgjedhje, do të jetë sfida më e madhe socialistëve në 32 vite të pluralizmit politik, ende nuk ka arritur që të fitoj, po themi, drejtimin e bashkisë Shkodrës edhe në 2019, kur hyri e vetme në zgjedhje për shkak të një problemi me ligjin e dekriminalizimit të kandidatit të atëhershëm Valtrin Pietri. Ndërkohë që në këto zgjedhje, kjo po them, pritet të jetë sfida kryesore e socialistëve, ndërkohë që ka edhe bashki të tjera të cilat në një farë mënyre qytetarët, po themi, janë të ndarë dhe do të ketë përballje të forta, sikundër se është edhe qyteti i Durrësit. Kemi Emiriana Sakon përballë Iglicarës të koalicionit Bashkëfitojmë. Durrësi, duhet thënë, fakt është një nga qytetet më strategjike, i dyti më i madhi në vend, për të cilin jo vetëm Partia Socialiste, po me porosi, po themi, të kryeministrit Rama, ka patur dhe do të ketë angazhimin më të madh për shkak edhe të projekteve të ndryshme infrastrukturore që po bëhen, më konkretisht qoftë për portin e jahteve në Durrës, po ashtu edhe ai tregtari. Do të bëjnë maksimumin fakt socialistët që të mos e lëshojnë, le të themi, drejtimin e qytetit bregdetar, nga ana tjetër edhe kandidati i Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë Iglicara synon të ketë një fitore në Durrës, ka një mbështetje, po themi, të gjirë nga baza e demokratëve atje. Kjo ishte në fakt edhe një nga arsyet sepse Engeleda Libejaj, po themi, nuk zgjodhi të vendoste kandidat për Ballti. Iglicara ishte një nga figurat që në një farë mënyrë ishte i pari, i cili u gjithpranua nga baza demokrate në Durrës. Ndërkohë që kemi dhe qytetin e Elbasanit, Gledian Nëllatja e socialistëve do të kërkoj sërish një mandat tjetër, ndërkohë që përballë do të ketë Luciano Boçin, i cili deri pak edhe Elbasani është gare fort, në fakt. Edhe Elbasani është gare fort, qoftë për kandidatët, qoftë për socialistët, të cilët një farë mënyre kanë punuar dhe duan sërish të kenë një rikonfirmim në qytet, por dhe kandidatura që vjen nga ana e palës tjetër, kemi Luciano Boçin, ish deputet i parlamentit, i cili la mandatin, po themi, për të tentuar të jetë dhe qytetari i parë i Elbasanit. Është një, po themi, një individ i cili ka një impakt, po themi, apo një karrierë të gjatë edhe në Elbasan, i njohur gjerësisht nga baza demokrate, edhe ai ka filluar fushatën atje njëj sikundër se Latja, sikundër se kemi mësuar me takime të vogla, por edhe me takime për të prezantuar vizionin e tij për qytetin, për programin, edhe pse në fakt Etelina më duhet ta theksoj që tani ndonse janë zgjedhje lokale, ndonse kandidatët do duhet të përqendroheshin kryesisht tek problematikat lokale, tek zgjedhjet që mund t'i ofrojnë, të paktën politika në qendër ka qenë e fokusuar kryesisht tek akuzat dhe kundër akuzat ndaj njëri tjetrit. Duket se më shumë se sa zgjedhje lokale për të zgjedhur të parët e qyteteve, duket se do të jetë edhe një përballje kokë më kokë për të mbatur forcat Partia Socialiste me kryeministrin Edi Rama, por edhe Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha që të tregoj, po themi, kush e drejton Partinë Demokratike, një rikonfirmim, po themi, edhe i zotit Sali Berisha në këto zgjedhje.
Nga ana tjetër, si duket qasja e Partisë së Lirisë në këto zgjedhje? Partia Lirisë në fakt duket se në këto zgjedhje ka pasur... Se janë shumë aktiv. Janë vërtet shumë aktiv, sepse në një farë mënyre ato kishin vullën edhe logon, po themi për të futur grupimin e... Ma di me emrin e tyre në Mosgaboj janë regjistruar në KQZ, kandidatët. Edhe pse janë regjistruar në siglën e koalicion, një koalicioni, pra do të hynë si koalicioni bashkë fitojnë, por me vullën e Partisë së Lirisë e përpasoj ishte në një vënd të jetë komot Ilir Meta në këto zgjedhje, mbase edhe për të kërkuar apo për të ngritur dhe pretendimet e ti në zgjedhjet lokale të 14 maj, nuk tentoj të nxirrte kandidat për kryetar bashkie, mirë po kërkoj një pjesë të konsiderueshme të antarve të këshillave bashkiak në bashkëpunim pa tjetër edhe me Zotin Berisha dhe me Partinë e Lirisë. Me gjitha të, po themi, kandidatët për këshilla bashkiak të Partisë së Lirisë bashku edhe me të Partisë Demokratike udhëheqin listën e koalicionit bashkë fitojnë për këshillat bashkiak. Edhe në këto zgjedhje në fakt, këshillat bashkiak janë një ndër pjesa më e rëndësishme e këtyre zgjedhjeve për shkak se vendimarrjet më të mëdha bëhen pikërisht këtu. Madje si Partia e Lirisë ashtu edhe Zoti Berisha kanë bërë me dije disa nga po themi problematika të cilat do të adresojnë me një herë sapo këto parti, po themi në rast se do të marrin shumicën në këshillat bashkiak, edhe në rast se në bashkitë të caktuara nuk do të kenë drejtimin pra nëpërmjet një kryetari, atëherë nëse do të kenë votat apo një shumicë votash, do të tentojnë të rrëzojnë disa nga vendimet kryesore që kanë marrë, po themi, socialistët për gjatë mandatit të shkuar 4 vjeçar. Të paktën nga premtime që vinë nga Partia e Lirisë referuar Bashkisë së Tiranës, e cila është edhe bashkia më e madhe në vend, ato nga premtimet e para, nëse do të kalojmë pastaj edhe tek premtimet, nga premtimet e para të Partisë së Lirisë, por edhe të Partisë Demokratike, në rast se do të kenë fitoren apo do të marrin drejtimin e Bashkisë së Tiranës, do të jetë ndërprerja e kontratës së inceneratorit të Tiranës, një përpjekje në fakt e lëvizjes socialiste për integrim, sot Partia e Lirisë në të cilën është investuar prej 2 vitesh tani më me padi të her pas hershme në prokurorinë e posaçme, po ashtu edhe po themi me deklarata të ndryshme nga selit politike. Cilat kanë qenë premtimet më të veçanta, duhet të them, ose ato që kanë tingëlluar ndryshe në këtë fushat? Të pak të nderi tani. Pa tjetër që premtimi i kandidatit koalicionit bashkë fitojnë Belind Kolliçi për transport publik falas ka marrë një vëmendje tejet të madhe në fakt, që jo vetëm nga politika, kundështarët politik të cilët nga qytetarët, por edhe nga qytetarët. Pa tjetër që kundështarët politike kanë cilësuar një premtim elektoral të pa përmbajqëm, i pa mundur si pas tyre, por duke e cilësuar Zotin Kolliçi si një kandidat i cili nuk do të afitoj Bashkinë e Tiranës, thonë që këto premtime vinë në funksion të asaj që ai premton, edhe pse e di që nuk do të fitoj. Ndërkohë që sa i takon qytetarëve, të lina në fakt, ne kemi pyetur her pas tyre qytetarët përsa i përket premtimeve që vinë nga partit politike, por dhe nga kandidatët në përgjithësi në Bashkinë e Tiranës, ka një skepticizëm, duhet thënë. Edhe premtimi i tillë për transport publik falas, pa tjetër që është i mirë pritur nga qytetarët, pak e vështirë për të realizuar. Po, skepticizmi lezohet dukshëm, jo vetëm në mimikat e tyre, por edhe në komunikime që ne kemi patur, kur kemi tentuar të marrim edhe mendimet të tyre, nuk besoj në fakt që do të jetë një premtim i cili do të realizohet edhe në rast se Partia Demokratike do të marrë drejtimin e Bashkisë së Tiranës, njëri sikundërse mund të jenë edhe premtime të tjera për përmirësimin e jetesës apo edhe për çështje të tjera të cilat prekin drejt për drejt qytetarët shqiptar. Ndërkohë që kur i pyesim qytetarët në fakt edhe për çështje të mëdha që në bazë për politikën qendrore janë shumë të rëndësishme, sikundërse janë inceneratorët, ndërtimi i kullave, rritja e çmimeve të banesave apo çështje të tilla, duket se ka një rezervim, po themi, apo një dëshirë për të mos komentuar, pasi pjesa më e madhe e tyre janë të prekur,
kanë janë të prekur drejt për drejt në xhepat e tyre dhe nuk shkojnë në çështje, po themi kaq të mëdha për ta, nëse mund ta cilësojmë të mëdha, apo që janë i shohin larg tyre, edhe pse mund të preki drejt për drejt xhepat e tyre, ato kërkojnë nga kandidatët, po themi premtime me me këmbë në tokë, premtime të cilat vinë për të përmirësuar buxhetin e tyre familjar, premtime të cilat i ulin shpenzimet, rritja e çmimeve që duhet thënë ka prekur ndjeshëm xhepat e qytetarëve shqiptar, po ashtu edhe rritja apo e pagave. Ka patur në fakt edhe një premtim elektoral. Premtim është vendim në fakt të qeveria, edhe pse ka ardhur tani më në prag të fushatës elektorale nga kryeministri Rama për rritje të pagave, që duhet thënë është shpritur mirë nga qytetarët, edhe pse vjon ai skepticizmi, duket se qytetarët tani deri kur ta shohin të konkluduar apo në xhepat e tyre, atëherë do ta besojnë po themi politikën e sotme. Pse është qëllim kryesor ose ndër qëllimet kryesore të Partisë Socialiste fitoria dhe ose marrja e bashkisë së Shkodrës? Nuk e ka marrë asnjëherë në fakt përgjatë këtyre 32 viteve. Është e vetmja bashkinë në fakt të cilën nuk e ka drejtuar asnjëherë, ndaj është e ka cilësuar kryeministri Rama dhe një sfidë personale të tijën për t'i treguar, po themi, demokratëve që ne mund të fitojmë edhe atë që është cilësuar dhe si bastioni juaj i së djathtës. Në fakt, në takimin e fundit elektoral që pati në qytetin e Kavajës, pasi duhet thënë që deri von Kavaja ishte sërish një bastion i së majtës, ai mori shembullin e Shkodrës për treguar se si gjërat qëndrojnë në vend në rast se votohen demokratët. Punët e bëra në bashkinë e Kavajës i justifikoj me ardhjen e socialistëve në drejtimin e kësaj bashkie, ndërkohë që Shkodrën e cilësuar në fakt edhe si djepi kulturës, si kundërse e cilësoj dhe ai, ka mbetur pas jo vetëm në investime, por edhe në përparimin që ka pasur si qytet për shkak të drejtimit të Partisë Demokratike të demokratëve. E thashë edhe më herët, nuk mundën socialistët që edhe në 2019, kur kishin të gjitha mundësit për ta bërë, ta merë një drejtimin e sa, ishin pranë në zgjedhjet e 6 marsit me Majlinda Angonin, mirë po Barspaja arriti të triumfonte, ndërkohë që tani do të kërkoj sërish mandatin për të vijuar drejtimin e bashkisë. Ka përballë Barspaja? Ka Benet Becin, është deputet, ishte deputet i Partisë Socialiste që la mandatin. Në fakt, nga komunikimet që kemi patur me bazën, po themi, apo me në Shkodër, ka një mbështetje në bazë, po ashtu edhe angazhimi i socialistëve në qarkun e Shkodrës është ndjeshëm më i rritur. Kemi dhe deputetin Çelat, i cili deri më vonë ishte me Partinë e Lirisë, por së fundmi kaloi edhe me Partinë Socialiste, që në një farë mënyrë këto lëvizje brenda parlamentit përkthehen edhe në vota për bashkinë e Shkodrës. Ka premtuar dhe vjon të premtoj investime dhe ndryshime në ndryshim, po themi, të jetës qytetarëve në Shkodër, investime në qytetin e Shkodrës, në kulturën, po themi në zhvillimin e kulturës në vend. Megjithatë, duket se do të presim 14 majin, por dhe ditët në vim për të parë se si socialistët apo dhe demokratët do ta zhvillojnë fushatën atje. Të dyja palët vinë edhe me slogane në fakt të ndryshme. Kur më mbrapa, thot Edi Rama dhe Partia Socialiste, për të mos ju kthyer drejtimit të vendit nga Sali Berisha dhe nga Ilir Meta, ndërkohë që përparimi apo zhvillimi është vetëm me socialistët, të cilët synojnë të ecin përpara. Ndërkohë që demokratët vinë fakt me një slogan pak sa më tradicional, ndryshimi në duar tuaja, edhe fushata që kanë zgjedhur të bëjnë është pikërisht e tillë, me mitingje masive. Numrat janë të rëndësishëm në fakt, ose të paktën duken të jenë të rëndësishëm për Partinë Demokratike të drejtuar nga zoti Sali Berisha, edhe për të patur një rikonfirmim në elektorat për sa i përket drejtimit të Partisë Demokratike, por edhe të fitores në zgjedhjet e kaluara. Kujtojmë se në zgjedhjet e 6 marsit Partia Demokratike Zyrtare doli forcë tretë, ishte e pa precedent.
gjasat janë në fakt që edhe në këto zgjedhje Partia Demokratike, logoja zyrtare, të kenë sërish të njëjtin fat. E kuptoj. Pyetja e fundit, Greta, e shikon që do të jetë qetë kjo periudhë zgjedhore, po themi elektorale më saktë? Ka nisur e qetë në fakt. Ka nisur e qetë, megjithatë gjasat janë që të vijoj ashtu të paktën referuar informacioneve që kemi, nuk pritet të ketë, po themi, agravim të situatës apo edhe incidente që mund të shoqërojnë atë. Secila nga palët do të tentoj të bëj fushatën e vet elektorale, do të tentoj të bind qytetarët se janë alternativa e duhur për të votuar dhe për të qenë, po themi, ata të cilët do të drejtojnë qytetet respektive. Sikundër se e thash në pjesën e dytë të fushatës, të dyja palët politike do të tentojnë të tregojnë dhe të masin forcat. Edhe pse socialistët e kanë nisur me takime të vogla, në pjesën e dytë të fushatës do të kenë edhe fushata mbyllëse masive me qytetarë në shesh që duket se edhe numrat në një farë mënyre do të bëjnë diferencën apo do të tregojnë. Ndërkohë që edhe nga ana tjetër Partia Demokratike si zoti Berisha, ashtu edhe zoti Ali Beaj, në fakt i cili pritet ta nisë nesër zyrtarisht fushatën elektorale, do të bëjnë edhe ata kalkulimet e tyre, do të tentojnë të bindin qytetarët se tani më qeverisjes Partisë Socialiste, qeverisjes Edi Ramës, duhet i vi fundi, kujtojmë prej 10 vitesh, tani më Edi Rama drejton, po është në pushtet, drejton qeverinë, prej 4 vitesh ka drejtimin e 60 bashkive të vendit në përjashtim të Shkodrës, kështu që besoj e gjithë fushata do të jetë e fokusuar më shumë, në fakt ka nisur më shumë e fokusuar nga liderët qendror. E vërtet është. Edhe ende deri tani nuk kemi programe konkrete nga kandidatët se çfarë do bëjë secili në qytetet e tyre, edhe pse her pas here ka patur kandidatë të cilët kanë premtuar apo kanë shpalosur një pjesë, po themi, të programit të tyre. Premtimet që vijnë nga ana e demokratëve dhe socialistët që thonë përfundimin e punëve të lëna përgjysëm deri më tani, por edhe të tjera që pritet të shtohen rrugës. Greta, unë falenderoj shumë për prezencën edhe për informacionet në këtë kohë që besoj do kemi diskutime të erë pasershme sa i takon zgjedhjeve lokale. Faleminderit.